Atje kam kuptu se ça është të jesh pa lekë. Më thonë, jo se jam në lekis në gjë, po për herë në lekë vogël e kemi pas. Edhe dje shkova për një kafe në Tiranë, si arreja emrin atit kafës, Domba Traft, aty ke 21-shi, mos e bëf hajrin artist. Më ke lënë një lloj pozite, edhe unë po ina, u futa direkt të shkoj në banjo. Po isha tu vdekur ti, keq. Po të shurra që mund ta dini se i për gjë tjetër. Edhe futëm unë direkt shkoj, qa don, më thonë. E pash një herë, më pa na e mu, kafe, thash du. Po mirë. Shkoj u dal prej banjo, e në kafen për zotin ma kishte fut në ashtu, në ata plastikët. E në ula unë, ma po një kafen, ta puna kështu, tha se kujtova se do hikish. Qa që pa bukë su duksha arbur, sa më hikën lekt. Po në e pak leka, se si jam lekis, jo, e dini, punëtor si puna juaj, po. A në thash, o, e në kish bëte kafja një 800 lek, bëte kafja 800 lek, edhe unë kisha, thash, 2000 lek. Pri natja ku marrë 200 lekshin. Për herë lëj kusur, që ati ku më të shku, pri nati ku më të shku, të ta pa ftoherë. Po që i poshtër ishe. Mos e bëf sharke, 21 je, 21 dhjetori.